Ha del schon spiegare. Non spiegare. Da bune ma mire. Bune ma. Fol, ha da kall dhe që jenë në transmit. Alla i lesh farë menimi ki për Bucën për shokën të në Big Brother. Buci... Mirë ka leja. Buci qëre, Buci është... Buci hën e dënë, kërë këna lujtë Shako Gjemire ka lujtë. A bo? Për një me e dunë, e ka lujtë mire, dhe në ku biqet figurat e dhe dhe. I me që më ka lëzë. Qëre, është... Vëqë mikrofonës dhe keme mojtë më ka kollë. Pse? A, kështu, a? Ka dole? S'ka eksperiencë. Në ka eksperiencë mikrofon, mirë po... Buci për të më thonë që strategi mirë dhe kuptohet që po parajgjikohet pak për njerëzve, po shkruhet gjithçka mirë, po te kur s'ki një rast, do të me marru një rast për më bëti interesant. Kuptohme, në Amerikë, vitit dhe 70-ta, të më s'pas punion e restoran, e lëshën një bumbe në kohë në kontinjer. Kërset bumbi a vinë, vami thirë me, djatë këtë delgjë me plakot e restoranit të janë televizorit. Edhe, po, edhe, ko gjë famous ju batë bu restorani ati a verët, edhe e patë mytë punën. Qa, po du me thonë që i bunë i buci bëjt këtë do... I bëjt këtë do zavarë fina. Do ljojna që me këthy ujën ka vetja, se për ndryshe, se këni gjitë asë kush rrasë, qa është asë, qa banë asë, abeden, që që ka këthy ko gjë mirë atenshën. Po, buci është pjesë. Buci në keni se aksionorë, ala i lajtë të rënë telefon. Po du më tërës bërë, për që ati e kom telefon. Për në me, veç po du me një qështë, se garante kene na e nof kështë thirë në mes vetë, kështë. Po së hajtë ama... A të bëna në telefon, a të këshyra live, a të në lemërur. Ishtë së mund. Mi që jopë në bëma këtë, mi që rujë alti jopë. Edhe ku letër, mu si aprek. Që e robë, e robë bëmë. Hajde, edhe këshyrën. Olaj shjetë një arë neshek. Që s'ta shjel dje që ju ka rritë menja. Jo, olaj, në shdje fulla me të thla kështë smutë jëmë. E, mundët më konë smutë, se ishë keshë. Ha, dhe lë shumë spikar. Shumë spikar, e këmë. Po, gëtë që të s'pas kanë volë. Më zë pas ka ikë. Do thë që ka ikë. Ja, s'pë lejmë rodë, a? Rështë e prave WhatsApp, se që të gjithë s'pë me mirë që. Ja, ka ka smutë buci. Ja, smutë, ja ka rejë Verona. Gulli. Ku je, velëm? S'pë një është mirë, be, ku je? Smut, a bune ma mirë. Për një me. Fole, a dhe kallë dhe që jena në transmitim. Jena në transmitim drejtë për drejtë, më thanë ata që i telefonin buci. Se ka dhe e sa, me mu ka dhe. Jem transmitim e fisin, drejtë për drejtë, lajmë televizion dhe ata që i telefonin, të është elesh, elesh. Po i thash që i smut. Birë, vishë një pytje e këmë për ty. Aja kene ndalu në zonë nga një gërmisa jo? Qa po thure? Ja, ta o zemrë t'i. Vec që kallë të ose. Do me dhënë si ja pas këtë ndalu, se gjëna më dhëmë këtë i gania, ko shef me dollë, i shkrejt, alo femën s'ka bu. Ja, nuk... Falem dhejrët të? Nuk është e vërtet, a jesë. Ja, da i gore. Falem nga dhe një ditë për shtu jesës.